Po gëtë që s'ka me pas në shkrim, po qështja kryesore është se si këj kryeminister i cili thëjke se kjo qështja është qështja 7-8, përfundoj që dialogu është qështja e parë edhe që 3 vjetë s'mundet me dalë për i këti dialogu, dhe më thonë edhe ka mbet prioritet. Tash në këtë përgjithsin që e ka marë, tu kujtu që 51% që jetë drejtër ati me konë 100% që. Edhe me largu komplet opozite nga informimi se shka po dialogon, nuk mundë me kuptuna që kretë dokumentat nuk mundë me qenë publik. Mirë po ti duesh me nda se kjo qështë është tepër e rëndësishme për Kosovën. Është nështë ta qështja me rëndësishme mas shpalljes pavarësisë. Dhe ta që kemë delegu dy njerëzve që në këtë proces po duket që po aktrojnë tepër shumë, me marë rolin edhe me vendosë për tarnën e këti vendit. Dhe e tash për vetë opozitën që shë e keni bindë. Jo mërë të regona te që e ki marë 51% që është dënë me zhjithë problemin. Nga kjo që shë e ki trajtu problemin, kemë bri që i me të servisu, me të qitë në tavolin një dokument që ti kemë ujtë me përgadit ma herët. Se i ka pasë edhe parimet bazë që i ka negosu në Bruxelles, edhe ku jonë principet se si ka mu bo kjo dokument, është do është me qenë maj meshëm sa ta edhe me dërzu një dokument vetë. Vështë nëse së është kjo që kjo dokument që kjo e ka dërzu vetë, edhe kam pranu e kam dekordu me vëqishin, edhe tash në servohet neve si dokument i dikuj tjetër. Në më thonë, po ka një dyshim që këta e në marvesh, edhe tash hajde vështë këtë punë që është ja u paketojmë edhe e krymë këtë punë në më avonë. Kjo duhet mund gjallë dyshimi të qytetarë tonë edhe të njerëzit. Pra ju keni dyshim që pikërisht që marrë vesh. Qërë është e mundun që një njeri edhe një zavendës kryeministër që është jemnum aty, njeni ka votat, po tjetëri është jemnum, po folin për të ardhën e kri këti vendi për 30 vjetë ashme. Nësë është pranu këtë dokumente, po shqit që jo pranu edhe së mundet më ndryshu, kjo ka me qenë në tavolinë edhe të qeverive tashme. Tasha e ka guximin këj kryeministër me aprovu këto edhe me shu të tjetë një implementim, i kemë mujtë në vjedhim edhe shojmë qëfar shëndrimi ka me posë. Nga gjua që për përdor të opozita, shqiet që është pranu dokumenti, po të militantë të ty në teren, thuhet jo më rëseluani se pranon këtë marveshje. Tasha kjo është ajë diskursi që dishka po përdoret për konsum të jashtëm edhe dishka tjetër që përdoret për konsum breshëm për militante vetë politikë. Edhe, më thonë, kjo diskurs ka me vazhdu edhe mujtë në vijem dhe sa shkojmë zgjedhje. Do shkojmë zgjedhje? Po, ose të regullta, ose kur të shetë të arsyshme mu dhe me kone dhe me jashkurtu mandatin për 5-6 mujë ose 4 mujë vetë vetës.